Në rrethana të tjera, do të ishin duke u relaksuar në ndonjë park, apo prani nipave dhe mbesave të tyre. Por dy kërkesa që kanë, i nxorën në rrugë pensionistët që gjatë seancës protestuan para kuvendit. Ato po i bën të ditura kryetari lidhjes së pensionistëve të Kosovës. Kërkesa e parë është që të hiqet obligimi të lajmërohemi çdo 6 muaj që jemi gjallë. Dhe kërkesa e dytë është që të subvencionohemi me nga 100 euro deri në miratimin e ligjit. Vetë aksioni simbolizon kërkesën e parë që ne jemi gjallë. Nuk kemi vdekur, por që është absurdi më i madhë. Gjatë këti aksioni protestues në kuadër të kampanjes Dinjitet për pensionistët, u tha po ashtu që të paktën 3 herë i janë drejtuar me shkresa Ministrit të Financave, por ai nuk ishte një përgjigje për pjesëtarët e kësaj kategorie. Ne kemi dërgu shkresa 3 herë në adresë të Ministrit Punës dhe Transfereve, zotit Hekuran Murati, dhe nuk na u kanë përgjegjur dhe nuk na kanë pranuar. Kuj kemi në mënyrë taksative, kemi kërkuar të drejta tona, absolutisht nuk kërkojmë asgjë tjetër përpos të respektohet ligji aktual për skemat pensionale. E kërkesë më specifike ka pensionisti Avdulla Sopi. Tash po lypim, në më rritën zia, bremo, që 65 euro e kom posë kërë më hinë penzi, kërë tash më ka më 195 euro, që 2 vjetë më ka më 195 euro, mu të randu s'muaj. Për dypi penzionin në marri, në va bot 350 euro. Se janë të drejta kërkesat e pensionistëve po vlerësojnë edhe nga opozita. Madje deputeti i LDK-s Besian Mustafa mbështetjen e jep duke treguar edhe një përvojë personale. E para, të eliminohet obligimi që pensionistët të lajmërohen çdo 6 muaj për të dëshmuar se janë gjallë, që pajtohem se nana ime me gjitha probleme shëndetësore e ka gatit pa mundur. Po, pra, dhe e dyta që qeveria të ndaj subvencione pensionistëve çdo muaj deri në rritjen e pensioneve dhe këtu pajtohem. Kurse, iniciuesi i kampanjes Gjevdet Pozhari po përkujdese që të tregoj që organizimi për pensionistët është jo partijak. Ka pasur nga partitë ndryshme që kanë kuptuar drejt mesazhin se këtu s'ka të bëj për ndarje partijake, politike apo grupe të caktuara. Të gjithë kemi prindër, të gjithë kemi gjyshër, dhe kryeministri, dhe presidenti, dhe liderët opozitar kanë në shtëpi prindër, t'i kanë me jetë të gjatë të cilët kanë nevojë për dinjitet. Kampanja Dinjitet për pensionistët pritet të vazhdojë. Në rast që shpërfillen kërkesat, u paralajmërua edhe radikalizim i veprimeve.